Për të mbërritur në vajin pjesa e fundit e lagunës së Kunës në perëndim të Lezhës, duhet ta nisësh udhëtimin në drejtim të rrugës që të çon në ishull Lezhë. Rreth 3 kilometra për te ishull Lezhës nis laguna që është një park natyror i marrë në mbrojtje. Një roje që ngredhe ultraun e pikës hyrëse në lagun është tregusi i parë që kjo zonë ruhet. Edhe gjatë viteve të diktaturës komuniste, laguna është përdorur si një rezervat gjuetie nga udhëheqësit asaj kohe. Ish kryeministri Mehmet Sheu, në pikën fundore të lagunës, pikërisht në zonën e quajtur Vajin, do të ndërtonte një vilë që e përdorte sa herë që i shkonte për gjueti. Destinacioni vilës pas rënjes së komunizmit do të tjetërsohej duke u përdorur nga shërbimi sekret Shiku. 16 vjet më parë, ndërtesa mbrapameje është përdorur si një bazë sekrete e shërbimit informativ kombëtar shqiptar. Tre persona tetojnë e vitit 1995, pas janë rëmbyer, janë torturuar në këtë ndërtesë në mënyrë mizore nga oficerët e Shikut. Ata ishin Remzi Hoxha i shpallur i zhdukur, Zizo Kristopuli dhe Abdyloshaj të dy gjallë, dëshmitar të një krimi, motivet e cilit nuk dihen ende. I vetmi imazhi Abdyloshajt është kjo foto ku ai duket i shtrirë në një krevat spitali, vetëm disa ditë pas torturave nga një oficer i lartë i shërbimit sekret shqiptar. Loshaj gjatë këtyre 16 viteve nuk ka pranuar të intervistohet nga mediat. Pasi kemi mundur të sigurojmë një numër telefoni, nisim një bashkëbisedim të gjatë dhe të vështirë disa javor, pasi Abdyloshaj nuk pranon të intervistohet për para kamerës. Pasi ka fituar besimin ton, a i pranon të takohet me ne për të dhënë intervistën e ti të parë ekskluzive për këtë program. Ulton nga Londra për në aeroportin Shqipoli të Amsterdamit për të pasigurt nëse Loshaj do të mbante premtimin për të takuar. Me të mbërritur në stacionin qendror të trenit Amsterdam Central, i telefonojmë Abdylit. Abdyl, përshëndetje, Mohamed Veliu nga Top Channel. Po, sapo kemi mbërrit në Amsterdam Central, këtu ke taksit jam. Mirë, jam shikon me një gjupë jeshil. Mirë u takofshim. Gjatë asnjë minutë ku një burr i shkurtër i imët në shoqërinë e një miku të tij na afrohet. Si je? Hello, you're right. Mirë. Çfarë bëhet? Punët mirë? Mirë. Me shëndet? Kënaqësi gjithë takon. Gjithçka rreth natyrshëm. Nisim të ecim në rrugën kryesore të Amsterdamit, qytet ku Losha jeton që prej vitit 1998 si azilant politik. Ai është i kujdesshëm në ato që thot. Një ditë e ftohtë marsi në kryeqytetin e Hollandës, ku kalimtarve nuk u mungon interesi për kamerën tonë, e cila fikson planet të një njeriu i cili është gati të thyej heshtjen e gjatë për të dëshmuar për herë të parë detajet rëndësishme të këtij krimi. Abdyloshaj, përshëndetje dhe mirë se erdhët në programin ekskluziv në Top Channel. Ju përshëndes edhe juve, e ndjej jetën në kranjar dhe të lumtur me guximin që keni marrë, që keni ardhur këtu në Amsterdam që të më intervistoni sa për këtë rast tim personal gjatë gjitha të një viteve të kaluara. Ju jeni një personazh shumë i diskutuar në Shqipëri, njëkohësisht enigmatik.
për vetë ngjarjen në të cilën jeni përfshirë 16 vjet më parë. Do të ishte me interes për ata që po na ndjekin të dinin se kush është Abdulloshaj. Vinë nga Deçani, Republika Kosovës. Kam kryer shkollën fillore në Cavrej, rrugën e Epërm. Një vit gjimnaz kam kryer në Deçan. Pastaj ka qenë vitin 1989 që odeshë të aratisëm nga represioni serb, pas vrasjes shokut tim Ismet Qoraj. Kur keni hyrë për herë të parë në Shqipëri dhe pse? Në Shqipëri kam hyrë për herë të parë në vitin 1992, fillim të dhjetorit, sepse me datë 9 majt 20, 21, 22, 9 torë, 92-ën, kom pasur tortura shumë të rënda në Subotitë nga agresioni serb. Dhe kjo ka qenë arsyeja ime personale që të vi, që të shërohem në Shqipëri. Çfarë aktiviteti keni kryer gjatë kohës që ju keni qëndruar në Shqipëri? Aktiviteti im personal ka qenë me një ideal si të gjithë grupi ynë 24, si që kemi qenë të angazhuar, të betuar për ballin kombëtar dhe në drejtim të bashkimeve të trojeve etnike shqiptare. Ju keni deklaruar në dëshminë e dhënë nëpërmjet letër porosisë se merreshit me çështje pothuajse politike në ndihmë të ballit kombëtar. Më konkretisht lutem, çfarë veprimesh konkrete keni kryer gjatë kësaj kohe? Veprimet kanë qenë shumë të mëdha. Sepse Kosova ka qenë pa nën, pa babë. Si njëri kryesor kemi pasur Sali Çekun, numër 1. Dhe numër 2 ka qenë Ramzi Hoxha. Kështu që neve kemi qenë pothuajse ushtar në bazën e tyre, të betuar deri në vdekje. Kur ju keni hyrë në Shqipëri, a e dinit që ishit në survejimin e shërbimit sekret shqiptar, shikut, si që njëhe atë kohë? Nuk e kam ditur deri në spitalin numër 2 të Tiranës, aty kom pasur vëzhgime edhe e gjithë dosja e spitalit numër 2 të Tiranës është dukur edhe nuk ekziston. Këtë ka bërë shërbimi sekret shqiptar, shiku, dhe kemë mlefos shumë dhe ose duhet të jetë diku ajo dosje, spitalin numër 2 në Tiranë. Kështu që... Në çfarë vit ka ndodhur pikërisht kjo që sa po thatë? 92, 93. Megjithse kanë kaluar 16 vjet, megjithse drejtësia shqiptare ka nisur një proces gjyqësor ndaj katër ish oficerëve të shërbimit sekret shqiptar, motivet e rrëmbimit të Zizo Kristopulit, Ramzi Hoxhës dhe Abdulloshajt mbeten ende të paqarta. Më shumë se një përmbushje e tyre nga këta oficer, ajo që ndodhi është e kalimi pasër i kompetencave që parashikon ligji për këto organ, ku në mënyrë kategorike ndalohet përdorimi torturës. Por, kur ka qenë kontakti i parë që shërbimi sekret shqiptar ka patur me zotin Loshaj? Këtë gjë nuk e kam ditur. Çdo gjë që kemi bërë mënyrë sekrete. Këtu kanë qenë gjëra, po dha i person Ali Aliu, është i zhdukur, i vrarë, por nga organet kompetente të sigurimit të Shqipërisë. Jesi e kujton Avdyllosha e momentin e rëmbimit në qytetin e Sarandës? Ka ndodhur në vitin 1995, mund të ceki dyherë, njëherë në Sarandë, njëherë në qytetin studentin e tja. Qëfar ndodhe në Sarandë, si u rëmbyen? Në Sarandë neve ishme një qëllim të caktuar, politik, por ai qëllim nuk me ka hecur dot. Më ndalej një vajzë, nuk e di jashtë emrin, që sot e asaj vite, dhe më ndalua gjua shqipe në mënyrë absolutisht të flisë. Kush e ndaloi përdorimin e gjuhës shqipe?
Pa dyshim, shërbimi sekret në përmes asaj vajze. Gjatë qëndrimit tuaj në Sarandë, ju keni, jeni prezentuar si një gazetar austriak me emrin Armando Dittelmenzer. Kush ua dha këtë pasaportë? Po, ndodhi? Po ajo vajzë edhe urdhëra shumë të ashpëra, personale, që nuk guxoni të flisni shqip. Ky është dokumentacioni që mund të përdorni. Dhe më thonë, këtë dokumentacion rrjedh nga shiku shërbim informativ kombëtar shqiptar. Edhe pasaport. Si ju prezentuan personat të cilët ju thanë ju nuk do flisni shqip dhe ju do përdorni këtë pasaport austriake? Ka qenë shumë enigmatike, sy më sy, shikimi, pasaporta është donë nërë tavullin, dhe ka qenë revolveri edhe në gjujtë mi, i drejtuar në tavullin. Dhe aty këmë vrejt që jam në kontrol. A ju prezentuan këta njerë se jo. Ishin punonjës shërbimit sekret shqiptar? Jo, ajo vajzë ka qenë, femër. Mund me përshkruash moshën e saj, si ngjasonte? Së mund të ketë 30 vjeqarë, rrët 30 vjeqarë ka qenë në atë kohë, 26 dhe në 30. Abdulloshaj, që ndodhi më pas? Pastaj, më është angazhuar një vetuar policisë, kërë komandante policisë ka qenë Ardian Njua, dhe më një shofer i ti, personalisht, çdo ditë ka qenë në dispozicionin tim, kemi shkuar në Ksamil për të ngrenë drek ose dark. Kështu që gjithmonë kom qenë shoqërim policisë. Arsyen akoma nuk e di. Organet e shikut, personat me të cilët ju ishin, ku ju dërguan më pas? Kanë kaluar afër dy audit që kemi qëndruar, po në këtë dispozicion, gjithmonë në kësa milë është bërë drejka, darka. Dhe pastaj jem kërkuar nga një person, nga organet kompetente të kundër zbulimit shqiptar në zyrën e ti, dhe me ka thënë që do kemi punë në të dy. I këmë thonë, do me japësh një ura fatë, do këthejem prapë. Me besoj, në regull, ja këmë thira shofjerë në Ardian Njuës, me duhet sa ma shpet që të largohëm nga Sarandë. Ja këmë arritë qëllimi që të iki organet kompetente, se pas nësa është ora dhe qëfar do të ndodhë me mua. Edhe kam ikur për Tiranë. Me kalon, po e person me kalon të përmi vërrezat të dëshmorëve. Atje ka qenë në vendi i fundit dhe rast i fundit që atë shoferi në Ardian Njuës që ja këmë parë. Pastaj jëm drejtua rrëf qytetit studentit. Abdulloshaj ka mundur të shpëtoj survejimit të shikut në Sarandë duke u strehuar këtu në godinë me numër 24 në qytetin studenti. Por ai do t'i kishte ditët në liri të numruara pasi oficerëve të shikut nuk i kishte mbaruar interesimi për ta marrë atë përsëri në pyetje. Gjatë intervistës me Loshaj në Hollandë unë pyeta pse ai zgjodhi pikërisht qytetin studenti si vend fshehje. Ty kom banuar shumë kohë. Aty këm pasur edhe takime, këm pasur edhe një njëri që e kam dashur, ka qenë edhe në Parti Demokristiane Shqiptare. Çfarë ndodhi pasi ju u kthye në Tiranë dhe fillua të qëndronit në qytetin studenti? Kam dalë për të pirë kafe, mas të rastit të Sarandës që arrita të qytetë, që t'ju ikë organet kompetente,
dhe ka ardhur një veturë civile, jo zyrtare shtetërore. Atëherë ka qenë një tullac dhe një shofer I tij. Dhe si këtë diktofonin që keni ju ose dhe lajmëron e kapën më arrivën. Që janë nga e moment, më kanë marrë, më kanë qurë në rajonin nr. 3 policisë, në tja. Qëfar ndodhe në rajonin nr. 3? Në rajonin nr. 3, qëfar nuk ka ndodhe? Jënë gjarë që nuk mund asë një rishë të përshkruajtër. Me këtë personin që me ka ka për mua këmësuar ma vonë që për emrin e ti në përmes internetit dhe vetëm ajo është Ilir Kumbar ajo me ka ka për edhe në qytetin studenti me ka marrë në fillim ishtë vetëm biset informative në regullë dhe synimet e juaj armatimi juaj destinacion I armatimit stërvitit ushtarak. Po mirë, nuk flisë jetër. Asë që. Pastaj filloj ajo me o fuqishmja që e kam fjallin drejtim tortura dhe kuta dijo. Qëfar torturash ushtronin nda jush? Torturat në mjën bërë mënyrë që kanë daleusë. Po në zyrë më ka shku gjau ku që kush nuk mund të përshkruje, asë nuk ka mërë, vetëm ka dëshmitarë që kanë qenë atë zyrë. Ka shumë dëshmitarë, pas saj fjale që I këmë tonë në ati. Pas taj me kanë quar lartë, me kanë lidhur me pranga të kohës e Hitlerit ose të Kinës, ku ta lidhur, vetëm me shërafa të këmbëve, këm qenë I zhveshur krejtet e laskuris, me zhdo loj mënyrë më karafë, me zhdo loj shkopi, qaj I ka qëlluar, me zhdo loj gjëhe që I ka qëlluar, une jëmë për gjakus, po në të krevet të shtrije, e I lidhë. Zhdo dhimbje që është rafë për fundi këmbëve të mija me shkopë gëmbëve, Indisha këmbët vetëm duku u ajur, duku u fryur shumë. Kështu që erdha deri të momenti që asë nuk mund të ndaleja gjakun, asë urinën, gavimbit. Dhe qëllimi ti ishte pse kënë njeri nuk fletë, asë nuk qashë. Çdo torturë që këmë përbëvallu, asë I herë piskatë nuk kam. Gjëtë kohës që ju mbaheshit në rajonin nr. 3 ku dhe jeni torturuar, në një moment ju keni tentuar të arratiseshit. Po. Mund në e përshkruani tentativën tuaj për të arratisur? Shumë gazeta dhe informata që këm mujtur edhe me ledzuar ma vonë, në disa gjëra nuk jenë të vërteta. Mune e përshkruani tentativë në arratisjes? Po. Ilir Kumbaro, ka ta në urdhën, qërën e këtë qëllëpsirë në banjo. Nuk mund t'ja duraj I rënë në urinës e këto. Pastaj ma s'jelni këtu pra. Me kanë shushëruar me dy persona. Jëmë fut në të banjo, ata dy persona kanë e këtë. Kumbaro vetëm një drejtarë. Një kanatere këm pas dhe gjysma trupit ka dalë jashtë këm parë poshtë vetëm kontenierët e mbeturinëve qëllimi më kërësorë ka qenë që të bi me kokë dhe të marë fundë zë gjerë pa të mpuat vetë vrasjen pa tjetë pa diskutim Njerë I më ka kapë në kanatire, po pastaj është bërë shumë vonë, dhe o shko që dhe kanatire, fati ti, dhe I falimin dëraja atë person,
që kom rënë në dy këmbët në tokë. Në atë moment, kom parë vetëm një grua, ka qenë në zyrë. E bjen, kur bish poshtë, për isë në altit, në krahën e djallë, asë maj mend, ajo grua vetëm ka kapë kokën me dorë dhe që nga i moment më në vdijqe. Gjësa po thapë kjo jeni herë nga dretarja, që fa ndonë? Ka qenë vetëm momenti që ajo grua me ka pa, punoj që tyre, dhe e di që dy vetë me kanë kapur në krahë dhe më në vdijqe dhe në spital. Qa spitali këm qenë, supozohet spitali ushtarak, nuk e di. Dhe aty kanë, ku më arritur në spital, kanë fillu dhimbjet më skandalozët që ekzistojnë se në, supozohet në 6 venda këmbën në djatë të thyrë, në 2 venda këmbën në majtë, dhe neni 2 mm, si është konstatu këtu në Hollandë, 2 mm i futur neni këmbës nga mrena. Se të gjithë pesha ka rënë në këmbë. Këm arritur në spital, këm ata me kanë dërguar, këm kërku ndim nga një mjek, me kanë dhonë morfin, nës gëbosha, anti-dhimbje, deset me fushnin në gips, po ajo nuk arriti do të që me fushnin në gips. Pastaj, ma të dhimbje, me kanë vjetur me qasha, organet kompetente. Nga dhoma, më kanë lidhur, më qashaf të barë. Dhe ku ju qua? Më kanë futur në veturë, pashtu me dhimbje, me gjitha dhimbje, se pasaj fillaj e më morfina që të në shëj dhimbje. Në veturë, më kanë hekur qashafën e barë, dhe më kanë futur një thes të zi në kokë. Dhe që nga aty, drejtim të leshës. Ku mbërritet në Lesh, ku ju qohen? Këtë komunë mund të nësoj vetëm nga zyrtarë me vonë si Gjevat Hana ose dikur tjetër emër në ati vendi ku ka qenë i stacionuar shiku. Mund me përshkruash qëfar kishte brënda jo ndërtesë në të cilën juve jo futën? Unë këmë qëndruar në dy dhoma. Njërë në dhomë, po atë ditë kur ka ardhë Ilir Kumbaru. Fjalët e ti kanë qenë morë dhe qenë, deshë të nashkatoshme në Maqedoni, ti ki bërë atentatën nda i Gligorovit. Ne dhe jemi shumë të sigur. Kolegët tu kanë bërë atentatën nda i Zev Brozit. Nuk mund të tja përshkuj ku i dotë, qëfar ramja skandaloze me ka bërë. I dirë, këmë barë në atë dhomë. Pas taj, me kanë dërguar në dhomë tjetër. Në atë dhomë tjetër ka qenë një krevat i vjetër që kanë përdojë për para me federa. Nuk këmë pas pajisje, mbëlesë ose diska. Ashtu me kanë lidhë gjithë mund. Vetëm këtë dorë në këmë pas të lirë. Kur vinin për në nënshkruar diçka, dokumentacioni u mshefte, u ulshin në pashkoje me vithë dhe në nënshkruar. Qëfar dokumenta është ke në nënshkruar konkretisht? Nuk e di. Vetëm më rëzhesh me në nënshkruar. Nuk e di. A keni parë personat të tjerë të cilën baheshin në këtë bas sekretet shikut? Ka qenë gabim fatal i shikut. Ndryshimi i dhomave, konfrontimi i Remzi Hoxhës, i deformuar, dhe si me ka parë ai muar, ndoshta edhe ai me ka parë edhe muar, të total, të masakruar, deformuar. Pra, ky është i vetmi moment në të cilin ju keni parë Remzi Hoxhën? Pa, për herë të fundit. Gjatë kohës ju që ndronit në këtë shtëpi, a dëgjonit britma njerëzish të cilët të rriheshin? Po. Kush ishin ata? Ushtarët tonë, 100%. Ose edhe ky personi, ky viktimi që është rrashtë që s'ka të bëjë farën me organizatet në tonë, Zizo Kristopoli,
edhe ajo ka mundësi. Po si zonë, keni parë në ato ambiente? Jo. Zizo Kristopuli së bashku me Avdyloshajn pas disa ditë torturimi mundën të dalin të gjallë nga kjo ndërtesë. Këtë fat nuk e pati Ramzi Hoxha, që prej tetorit të vitit 1995, biznesmeni shqiptar nga Maqedonia rezulton i shtukur pa lënë asnjë gjurmë. Personi i fundit që e ka para të gjallë është Avdyloshaj. Mund të përshkruash gjendjen e Ramzi Hoxhës ato pak sekonda të cilët ju mundët ta shikonit? Ka qenë i qarë nga buzët, kë pjesa këtu ka qenë shumë e lëvarë, e deformume, ka të ishtë detale, dhe në këtë anën këndek ka pasur në gjakosur, 100% ka qenë mu këtu, i goditur, vëtëm ty atine ka qenë shumë e zesë, shumë. Gjatë periudhës ju keni qëndruar në Shqipëri, a e kishit takuar më përpara Ramzi Hoxhën? Po. Në çfarë rrethanash? Politikë. Çfarë bisedonet me Ramzin? Ne s'kemi biseduar asnjëherë për biznes ose për gjithmonë kemi pasur vetëm një ideal, ideal kombëtar. Ramziu ka qenë njëri anëtar, kombëtar shqiptar, shumë i qetë, shumë i matur, shumë i besueshëm. Letri, këthehemi tek momentet e fundit të qëndrimit tuaj në bazën e shikut. Ju liruan, qëfar i deklaruan? Me kanë dërguar dhe në qaftan. Në që dërgoj? I lirë këmbaro dhe ti treti. Nuk mund të hetë shjadot në shumë bështërësi, po ashtu në ka jep një pasaport të kuqe. Bani mën detajet asaj pasaporte, qëfar e me kishtë e pasaport? Ja. Faktikisht mua s'ma ka dhënë në dorë, ja ka dhënë dy shqiptarëve të Maqedonisë me targat të Maqedonisë. Fjala fundit e Ilir Kumbarës ka qenë tani tutje ke të bëj me shtetin Maqedon. Ata që të dytë kanë qenë në shqiptarë, një natë kumë bërë të këtë person, po nuk i kisha besë askuj. Mendoja gjithmonë që janë bashkëpunëtorë të Meveras kundër zbuluesve të Maqedonisë. Nga Maqedonia ku shkuat? Kosovë. Dhe sa keni qëndruar në Kosovë? Deri në luftë. Kur keni mbërritur në Hollandë? Në tetor 98. Dhe keni kërkuar cilë politikë? Po. Cila është arsye? Ka shumë arsye. Dhe nuk mund t'i flasat. Arsyeja sigurisë në një është që ka të bëjt drejt për zdajti me shtetin shqiptarë. Prokurori çështjes Cevat Hana ka tentuar disa herë t'ju kontaktoj që dëshmia juaj të ipet në sallën e gjyqit. Përse keni refuzuar ta ipni dëshminë në Tiranë? Mi ndjer Jazem Hajdari, po të ishte gjallë do vishë. Prokuroria shqiptare ju ka garantuar mbrojtje. Çfarë mbrojtje? Çfarë mbrojtje? Sipas ligjeve në fuqi. Qfarë fushie? Nuk shohë fushie. E njëta qeveri asaj kohë që nga në ka shkatruar, e njëta qeveri është edhe sot. Qfarë? Pra ju thoni se i friksoheshit ndë një ekzekutimi fizik të mundshëm? Po, drejt për drejt. Që për muajt maj 2008 në gjykatën e krimeve të rënda në Tiran, ka nisur një proces gjyqësor ku në bankën e të akuzuarve janë Arben Sevgini, ish drejtori shikut për Tiranën, Avni Koldashi, shefi bazës së survejimit, Budjon Meqe, inspektor, dhe në munges, drejtori së parë që merre me kundra zbulimin, Ilir Kumbaro. Si pas akt akuzës, mbita rëndojnë akuzat e rëmbimit të personit i kryer në bashkëpunim në tre raste. Tortura me pasoja të rënda të kryer në bashkëpunim, parashikuar nga nenet 191, 25, 87 të kodit penal. Momentalisht, procesi ndodhet në fazën përfundimtare të paraqitjes së provave nga prokurori çështjes Cevat Hana. Apo e ndiqni këtë proces gjyqësor nëpërmjet medias? Jo. Nuk keni fare dieni se çfarë po ndodh me këtë proces ku një prej akuzave është edhe rrëmbimi juaj? E di jo kam shumë të qartë. Një gjë është shumë e qartë për mua. S'kam nevojë që ti ndjek këto gjëra.
Çdo gjë doja lë drejtësisë shqiptare. Abdulloshaj, çfarë kërkoni nga drejtësia shqiptare? Nuk kërkoj mëshirë, kërkoj drejtësi. Dhe besoni që një ditë kjo drejtësi e vonuar për rastin tuaj do të realizohet? Jo me të qeveri. Njeriu kyç që mund të hedh dritë për zhduken e Remzi Hoxhës dhe të shpjegoj pse torturoi Abdulloshajn së bashku me Zizo Kristopullin, është padyshim Ilir Kumbaro, që atkom bante detyrën e drejtorit të drejtorisë së parë të shikut. 56-vjeçari Kumbaro ka lindur në qytetin e Peqinit. Një student i shkëlqyer në degën e inxhinierisë kimike në Universitetin e Tiranës, në përfundim të studimeve, do të punonte në zonat e naftës në jug të Shqipërisë. Më pas, ai do të punsohej në sigurimin e shtetit. Me rënjen e komunizmit, Ilir Kumbaro ishte nga të paktët që do të vazhdonte të punonte për shikun. Vetëm disa muaj pas torturimit të Loshajt, Kristopullit dhe Remzi Hoxhës, ai largohet nga Shqipëria duke kërkuar azil në Londër, nëpërmjet një identiteti të vjedhur të shqiptarit nga Kosova, Shatja Shatri. Deri në tetorin e vitit 2008, ai do të gëzonte lirinë e cila mori fund kur zbulua nga skuadra ekstradimeve në Scotland Yard. Gjykata e Londrës lejon ekstradimin, avokatët e Kumbaros apelojnë në apelin anglez dhe fitojnë atë në mënyrë spektakolare, duke përdorur një vendim nga gjykata e lartë në Tiranë, ku e vlerëson të flet arrestin të pavlefshëm. Pas 15 muaj në qelit e burgut Wandsworth, i shika si fiton lirin për të arrestuar për sëri, mëngjesin e 23 gushtit 2010, në pas e një flet arresti të ri lëshuar nga gjykata e krimeve të rënda. Kumbaro, së bashku me një prej juristëve më me emër në Britani për çështjet e ekstradimit, nisi një betejë të re për të bllokuar dërgimin e tij në Shqipëri. Përsëri, një prej kompanive më me emër avokatore në Tiranë përfshin kolegjet e bashkuara të gjykatës së lartë në interpretimin e vlefshmërisë së fletarrestit. Mospasja e një vendimi nga kjo gjykatë mban peng në Londër vjushmërinë e shqyrtimit të kërkesës shqiptare nga gjykata e ekstradimeve. Top Channel i dërgoj në adresën ku Zoti Kumbaro banon transkriptin e plot të intervistës me Abdulloshajn për t'i dhënë një mundësi që ai të ipte komentet e tia, por preferoj të hesht, një heshtje që vazhdon prej 16 vjetësh.